tonë dhe prej Jezu Krishtit Zot. Mirëmëngjesit të dashur dëgjues të Radio Marisë së Kosovës dhe qoftë lavdruar Jezu Krishti. Ju ftojmë në këto momente që të lutim së bashku lutjen e mëngjesit. Sot është festa e Shën Jakobit Apostull. O hy më eja në ndihmë. O Zot, shpejto të më ndihmosh. Lavdiatit e Birit e Shpirtit Shenjtë. Si ka qenë në fillim, ashtu tash e për gjithmonë e jetës. Amen. Aleluja. Himni. Ty jak me lavde të gëzueshme, të ngrenë lartë këngët tona, që Krishti ty nga rjeta të mbart në ato maja. Një të thirr, ai ti i flakt me vëllan, i le të gjitha, lajmtar i zjarrt i bëhesh, e emrit të ti dhe i fjalës. Dëshmues me dorë të fuqishme, i shuar synon lartësira, në mal lumnin e lartë, në kopsht angshtinë e zyndë. Ti që dukesh i gatshëm, duhet të pish kupën e mundimeve. Ti i pari ndër apostuj dënohesh për dashuri të Krishtit. Pjestar besnik i Krishtit, përhapës i dritës së qiellit, me fejë ndriçoj mendjet, me shpresë ngrohtë mbaj zemrat. Na bëj zelltar në shekull, për të ndjekur mësimet e Krishtit, dikur himne lavdije, pa prerë atij ti thurim. Amen. Antifona e parë. Duke kaluar Jezusi pa Jakobin dhe Gjonin, vëllain e tij, dhe i thiri që të shkonin pas tij. Psalmi 63 reshta 2-9. Shpirti i etshëm për hyin. O hyj, hyj i mjeti, qysh në agim të kërkoj. Ka etje për ty shpirti im, ty të dëshiron mishi im, si toka e shkret e thatë e pa ujë. Kështu erdha në shetroren tënde për ta parë fuqinë tënde e lavdin tënde, sepse më mirë është dashuria jote se jeta, buzët e mia do të lavdërojnë. Kështu do të bekoj në jetën time, e në emrin tënd do të lartësoj duart e mia. Do të ngihem si në gosti të shkëlqyeshme, me buzë të areshme do të lavdëroj goja ime. Ty do të kujtoj edhe në shtratin tim, në përgjimnatën do të mendoj për ty, sepse ti e bërë ndihma ime, prandaj do të brohoras në hijen e krave të tu. Shpirti im unë mbështet në ty, e djathta jote më merr përdore. Lavdiatit e Birit e Shpirtit Shenjtë. Si ka qenë në fillim, ashtu tash e përgjithmonë e jetës. Amen. Duke kaluar Jezusi pa Jakobin dhe Gjonin, vëllain e tij, dhe i thiri që të shkonin pas tij. Antifona 2. Më njëherë pasi e la natin dhe lundrën, Gjoni dhe Jakobi shkuan pas Jezusit. Kënga Danielit profet kapitulli 3. Çdo krijesë le ta lavdëroj Zotin. Bekojeni të gjitha veprat e Zotit Zotin. Lëvdojeni dhe madhërojeni në shekuj. Bekojeni engjëjt e Zotit Zotin. Bekojeni o qej Zotin. Ujëra që jeni përmbi qiell, bekojeni Zotin. Të gjitha ju o fuqi, bekojeni Zotin. Diell e hënë, bekojeni Zotin. Yjet e qiellit, bekojeni Zotin. Të gjitha shirat e vesa, bekojeni Zotin. Të gjitha ju o erëra, bekojeni Zotin. Zjarri nxehtësi, bekojeni Zotin. Acar e vap, bekojeni Zotin. Vese brym, bekojeni Zotin. Akull e cegëm, bekojeni Zotin. Breshra e borra, bekojeni Zotin. Net e dit, bekojeni Zotin. Dritë e errësirë, bekojeni Zotin. Vetëtima e re, bekojeni Zotin. Toka e bekovë Zotin. Lëvdojeni e madhërojeni në shekuj. Bekojeni o male e kodra Zotin. Bekojeni Zotin të gjitha bimësitë e tokës. Dete e lumen, bekojeni Zotin. Bekojeni burime Zotin. Përbindesh e gjithçka lëviz në ujëra, bekojeni Zotin. Të gjithë shpendët e qiellit, bekojeni Zotin.
kafshë të egra shtëpiake, bekojeni Zotin. Bijtë e njeriut, bekojeni Zotin. Bekoje o Izrael Zotin. Lëvdojeni e madhërojeni në shekuj. Priftërinë të Zotit, bekojeni Zotin. Shërbëtorët e Zotit, bekojeni Zotin. Shpirtra frymtë të drejtëve, bekojeni Zotin. Shenjtër e të përvujt në zemër, bekojeni Zotin. Anani, Azari, Misael, bekojeni Zotin. Lëvdojeni e madhërojeni në shekuj. Të bekojmë atin e birin e shpirtin shenjtë. Ta lëvdojmë e ta madhërojmë në shekuj. I bekuar jeti o Zot në kupën qiellore. I lavdishëm e i madhërueshëm në shekuj. Me njëherë pasi e lan atin dhe lundrën, Gjoni dhe Jakobi shkuan pas Jezusit. Antifona 3. Kelkun tim edhe ju do ta pini, e pagzimin që e pranoj unë edhe ju do ta pranoni. Psalmi 149, festa miqve të Zotit. Këndoni Zotit një këngë të re, këndoni lavdi në mbledhjen e shenjtërve. Leti gëzohet Izraeli krijuesit të vet, bitë e Sionit i brohorasin mbretit të vet. Le ta lavdërojnë emrin e tij në valle, le t'i bie në nder të tij tupanit e citarës, sepse Zoti kënaqet në popullin e vet, të përvujtët i nderon me shëlbim. Le të galdojnë të drejtët në lumturi, le të brorasin nga shtrojat e veta, e paqin lavdinë e Zotit në gojë, e shpatën dy teshe në dorë. Për të marrë shpagim mbi pagan, për t'u dhënë popujve ndëshkim, për t'i lidhur mbretrit e tyre në pranga, princat e tyre në zinxhir të hekurt. Për ta zbatuar mbi ta dënimin ka herë të shkruar. Ky është nder për të gjithë besnikët e tij. Lavdiatit e birit e shpirtit shenjtë. Si ka qenë në fillim, ashtu tash e përgjithmonë në jetës amen. Kelkun tim edhe ju do ta pini, e pagzimin që e pranoj unë, edhe ju do ta pranoni. Leximi i shkurtër marrë nga letra e Shën Palit Apostoll drejtuar Efesianëve, kapitulli 2. Nuk jeni më të huaj e mërgimtar, por jeni bashkëqytetar të shenjtërve dhe antar të familjes së hyjit, të ndërtuar mbi themelin e vërtet që janë apostujt e profetët, ku guri i këndit që mban gjithçka është vetë Jezusi Mesi. Në të mbar ndërtesa është e lidhur dhe rritet në tempull të shenjtë në Zotin. Në të edhe ju jeni bërë pjesë e ndërtesës së përbashkët që të bëheni në shpirtin shenjtë banesë e hyjit. Përgjigja e shkurtër. I vure si udhëheqës në mes të popullit tënd. I vure si udhëheqës në mes të popullit tënd. Do të bën që të kujtohet emri yt. Në mes të popullit tënd. Lavdiatit e birit e shpirtit shenjtë. I vure si udhëheqës në mes të popullit tënd. Kënga ungjillore Benediktus, antifona. Jezusi mori me vete Pjetrin, Jakobin dhe Gjonin, unë gjitë bashkë me ta në mal, dhe atje para tyre u shndërua. Kënga Zakari si pas Lukës Ungjilltar, kapitulli 1. Mesia dhe paralajmëruesi i tij, qoftë bekuar Zoti hyji i Izraelit, që e pa dhe e shpërbleu popullin e vet. ai e ngriti shpëtimtarin ton, Në shtëpinë e Davidit, shërbëtorit të vet, sikurse premtoi ka herë, me gojë të profetëve të tij të shenjtë, se do të na shpëtoi prej armiqve tan, dhe prej dorës së të gjithë atyre që na urrejnë, se do të bëj mirësinë që ua premtoi etërve tan, e do t'i bjerë në mend beslidhja e tij e shenjtë, e betimi që bëri në të mirën e Abrahamit atit ton, se do t'na e bëj të mundshme t'i shërbejmë pa frikë, të çliruar nga duart e armikut, në shenjtëri e drejtësi para tij për çdo ditë të jetës sonë, e ti djalosh do të quhesh profeti të Tetë Lartit, sepse do të shkosh përpara Zotit për t'ja përgatitur udhët, për ta vënë në dijeni popullin e tij, se hyi do ta shëlboj duke ja falur mëkatet e tija, në saje të zemrës së dashur të hyjit ton, që do t'na e dërgoj në pasi prej qiellit diellin,
për të shndërritur ata që gjenden në errësirë dhe në hijen e vdekjes. për t'i drejtuar hapat tanë në udhën e paqes. Lavdiatit e Birit e Shpirtit Shenjtë. Si ka qenë në fillim, ashtu tash e për gjithmonë e jetës. Amen. Jezusi mori me vete Pjetrin, Jakobin dhe Gjonin. U ngjit bashkë me ta në mal dhe atje para tyre u shndërrua. Lutjet e besimtarve. Ne kemi trashëgimin qiellor prej apostujve. Ti falenderojmë Atit ton për të gjitha dhuratat e Tija dhe ti brohorisim. Ty o Zot të lavdëron kori i apostujve. Të faleminderit o Zot për tryezin e korpit dhe të gjakut, të cilën na dhan apostujt. Ajo na forcon dhe na jep jetë. Ty o Zot të lavdëron kori i apostujve. Për tryezën e fjalës sate që apostujt na përgatitën, e në të cilën ti na e jep dritën dhe gëzimin. Ty o Zot të lavdëron kori i apostujve. Për kishën tënde të shenjtë të ndërtuar mbi apostuj, në të cilën të gjithë ne bëhemi një trup i vetëm. Ty o Zot të lavdëron kori i apostujve. Për pagzimin ton të cilin u abesove apostujve dhe i cili ne na pastron prej të gjitha mëkateve. Ty o Zot të lavdëron kori i apostujve. Aty ynë që je në qiell, u shenjtroft emri yt, ardh mbretëria jote, u bëft vullnesa jote si në qiell ashtu në tokë. Bukën ton të përditshme na jep sot, na i fal fajet tona, si i falim ne fajtorët tanë, e mos na lër të bijëm në tundim, por na liro nga i keqi. Amen. Të lutemi. O hyj i gjithë pushtetshëm dhe jamshuar, ti deshe që shën Jakobi i pari ndër apostujt e tu, ta flejonte jetën për Ungjil. Forcoje kishën tënde me dëshminë e tij dhe mbaje në mbrojtjen tënde. Në për Krishtin Zotin ton. Amen. Zoti na bekoft, na ruajt për çdo së keqe dhe na udhëheq në jetën e pasosur. Amen.